Si tham, do ndalemi të dosja Elir Beqaj të arestimi ti ditë në sotme, por edhe shumë bashkëpunëtorve të ti. Pikërisht në lidhje me këtë çështje, kam kolegen Keti Banushi që ka ndjekur të gjithë këtë ngjarje ditën e sotme dhe ka detaje në lidhje nga dosja. Keti, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kemi gjithashtu dhe ekspertin e sigurisë, zotin Fation Softa. Zoti Softa, përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit juve. Keti, e fillojmë bashkë, çfarë përmban dosja? Na jep detaje, kemi shumë kuriozitet. Fjala për ty. Dosja, kjo është një hetim i cili ka nisur kryesisht. Që këtu nisë thelbi i çështjes, kemi pasur zotin Beqaj në hetim gjatë kësaj periudhe kur ka nisur ky hetim, ka qenë në hetim për sterilizimin, për koncesionin e sterilizimit. Ishte një person në hetim, nuk ishte marrë ende i pandehur, prokuroria posaçme dhe hetuesit e asaj çështje kishin marrë persona të tjerë në hetim, atë vendosën dhe masa sigurie, ndërkohë që për Ilir Beqajn nuk ishte dhënë asnjë mas tjetër sigurie. Thajmë që është nisur kryesisht pasi nuk ka patur kallëzim mirëfilli për këtë hetim, por kanë qenë prokuroria që me iniciativën e saj e ka nisur këtë hetim. Kanë qenë hetime që janë bërë kryesisht me përgjime ambientale dhe përgjime të tjera, metodat që përdor prokuroria e posaçme, ndërkohë që zoti Beqaj ishte drejtuesi i ZASPAK. Pra, ndërsa ai vinte jepte sqarime në prokurorinë e posaçme në lidhje me sterilizimin, nga ana tjetër ishte po kjo prokurori që kishte vënë në hetim për detyrën aktuale që ai kishte, pra që ishte drejtuesi i ZASPAK-ut. Është një hetim që është regjistruar kryesisht, flas gjithmonë kryesisht, pra nuk ka kallëzim. Është një hetim që është regjistruar kryesisht në muajin shtator të vitit të kaluar dhe në muajin dhjetor, pas disa muaj hetimesh, është urdhëruar sekuestro dhe kontroll banesë tek Beqaj dhe tek bashkëpunëtorët e tjerë, kjo në bazë të informacioneve dhe që u kishin dalë hetuesve të BKH-s në bazë të përgjimeve që ata kishin bërë. Pra ishin kryesisht bëj fjalë për detyrën që kishte Beqaj si drejtuesi i ZASPAK dhe abuzimet që bëheshin me fondet e BE-s. Pra këtu ka qenë thelbi, ndoshta prokuroria posaçme ka marrë një indicie, por gjithsesi këto ka qenë të paktën ndryshimet e tyre fillimisht. Kemi si funksiononte skema këti? Kemi një kontroll banese që ku janë gjetur edhe plus që kemi patur përgjime, por edhe kontroll banese që është bërë zotit Beqaj dhe bashkëpunëtorëve në vitin 2023, pra në dhjetor të vitit 2023, dhe ku janë sekuestruar dhe telefona dhe si të Beqaj dhe të bashkëpunëtorët që kanë bindur pra prokurorët që kemi të bëjmë me një skemë abuzimi. Si paktën në ato që thuhet në prokurinë nga prokuria e posaçme bëhet fjalë për tendera, për të cilat bëheshin tendera fiktiv, pasi ishin të çdo gjë ishte e paracaktuar, ndërkohë që qëllimi ishte të merreshin këto fonde, fondet e BE-s. Kanë qenë abuzime të shumta me fatura fiktive, ndërkohë që prokuria e posaçme të ka dhënë vetëm në një rast kur është për një aktivitet është tenderuar si nga Ministria e Turizmit, pashtu edhe nga Ministria, edhe nga ZASPAK-u, dhe abuzimi është në vlerën që e kemi theksuar rreth 500 milion, apo siç rreth 500 milion lek, ndërkohë që nga gjithë ky aktivitet është bërë vetëm një dark, pra është organizuar vetëm një dark, e cila ka mund të ketë kushtuar te lokal të zona, pra mund të ketë kushtuar deri 40 milion lek, të paktën sipas prokurorisë ose 4 milion lek. Një tjetër akuzë që ngrihet ndaj Beqajt është edhe fsheja dhe mos deklarimi i pasurisë. Dihet tashmë lokali zona, megjithëse gjithmonë përflitej artikuloi që ishte i zotit Beqaj, ai nuk e kishte deklaruar sipas prokurorisë që në vitin 2020, duke thënë që nuk i ka më aksione, megjithëse gruaja e tij bashkëshorte kishte qenë 15% aksionere, por zoti Beqaj që nga viti 2020 nuk e kishte deklaruar që këtë si biznes të tij, ndërkohë që prokuroria posaçme ka ecur më tej me hetimet dhe ka verifikuar që është ky nuk megjithëse nuk e ka deklaruar, prapë ka bërë investime në këtë biznes. Në investime të ndryshme, duke vërtetuar që është pronë e tij, pra megjithëse nuk ishte në emrin e tij, por është pronë e tij, pra një mënyrë fsheje pasurisë, prandaj kemi akuzën e fshehjes pasurisë. Pjesë tjetër është që interesante është dhe pjesa e makinës. Ne kemi raportuar, nëse të kujtohet,
kur zoti Beqaj vinte në prokurinë e posaçme dhe makina që e shoqëronte, që mori dhe gjobë dhe nga mediat u bë dhe media u bë publike, ndërkohë që kjo makinë, megjithëse ishte e zotit Beqaj, si gjithmonë sipas prokurisë është bler në vitin 2019, sërish nuk ishte në emrin e tij, por ishte në emrin e Ermal Kërtulajt. Pra një bashkëpunëtor i tij, një bashkëpunëtor i cili prokuria e posaçme vërteton që ruante interesat e Beqajt si te lokali Gzona, por edhe tek Zaspa ku ai ishte edhe i punësuar. Ndërkohë që sa i takon biznesmenëve të tjerë, ato kanë qenë bashkëpunime në lidhje me fatura të ndryshme që dilnin nga Zaspak, nga fondet e BE-s në lidhje me evente të ndryshme të cilat në shumë raste kryeshin ose nuk kryeshin, por faturat sipas prokurisë dyshohet që janë fiktive. Tani për zotin Beqaj, edhe për personat e tjerë, në rastin konkret kemi tre akuza. Pra, kemi korrupsionin, që nuk ishte ngritur në rastin e sterilizimit, kemi akuzën e fshehjes dhe mos deklarimit të pasurisë, kemi dhe shkelje dhe paparazia në tendera. Pra tre akuza, që, ose është në hetim për këto tre akuza, jo se është marrë i pandehur, por është në hetim si pas prokurisë në lidhje me këto tre akuza. Gjatë ditës së sotme janë bërë sërish kontrole banesash krahas tyre, por dhe personave të tjerë, pasi prokuria thotë që edhe në njoftime thotë, por dhe e kemi mësuar nga informacionet që kemi marrë, që dyshohet që është më i gjerë rrethi i personave të cilët janë të përfshirë në të skem. Pra nuk bëhet fjalë vetëm për këta në të cilët që ka masa sigurie, dhe madje janë ushtruar kontrole sot në mbi 14 objekte, banesa, zyra, dhe të tjera ku janë sekuestruar edhe janë gjetur edhe vlera monetare, megjithëse nuk janë të një niveli të lartë, por gjithsesi sipas prokurisë janë sekuestruar rreth 47.000 euro gjatë kontrolleve që janë bërë dhe rreth 700.000 lekë. Pra diku tek nëse por, do të llogarisemi. Po, janë dhëruar shtëpitë të dyshuara të këtij rrjeti apo të kujt? Të bëhet fjalë në lidhje me këtë hetim. Pra, në lidhje me këtë hetim. Është bëhet fjalë në lidhje me këtë hetim. E theksoj, nuk është hera e parë që bëhet kontrolli, është bërë dhe në muajin dhjetor, dhe atëherë janë sekuestruar kryesisht objekte dhe kryesisht ka qënë dhe banesa e zotit Beqaj, kur ai ka deklaruar edhe gjatë marrës në pyetja ose kur është paraqitur që ka kërkuar t'i kthenin laptopin e sekuestruar në banes, pasi si pas ti aty kishtë dhe dokumentacionin për firmë, për në lidhje me sterilizimin, por nuk është pranuar nga ana e tij, pra ai dhe vetë e ka artikuluar që nuk ka lidhje me restorant Gzonën, pra nëse do t'i kthehemi deklaratave që ka bërë Beqaj në derën e prokurisë së posaçme, ndërkohë që ka akuzuar se që nuk ka lidhje dhe në lidhje me këtë me Ermal Kërtulajn, që sipas prokurisë ka patur bashkëpunëtor dhe ai ka pretenduar që nuk janë të vërteta gjitha ato, të paktën nëse do t'i referohemi asaj. Po. Do të kaloj pak edhe te zoti Softa. U ndalim pak më gjatë tek eti zoti Softa pasi na duheshin këto detaje në lidhje me dosjen, të cilat do t'i vijojmë edhe më pas. Duhet një koment edhe nga ana juaj në lidhje me këtë operacion të fundit të SPAK, shumë persona të pyetur, shumë kontrole, duke sikur drejtësia po funksionon dhe po funksionon mirë apo jo. Pasur 7 flet arreste, 7 masa sigurie, nga cilët 2 kanë qenë në arrest shpije, 2 në për detyrim paraqitje dhe 3 janë në arrest në burg. Nesër pritet dhe masa e sigurisë në gjykat për zotin Beqaj dhe 3 dhe të tjerët sipas kësaj për cilën u deklarua. Ky arrestim sigurisht tregon që drejtësia funksionon. Ai ishte përqendruar SPAK-u apo të paktën dhe opinioni tek ato paradat që bënte hyrje dalit në SPAK që merreshin me koncesionin e sterilizimit, madje deklaratat me atë qetësinë që ai jepte gjatë gjithë kohës, ju kërkuaj që të merrte dosjen dhe të kujtojmë atë moment që nuk kishte 1 milion lekë vjetra që të merrte të bënte fotokopin, po hynte dilte e lexonte ato brenda ambientit të SPAK-ut, për treguar që nuk ishte anë ekonomike dhe me metoda proaktive është punuar në të njëjtën kohë ndaj kësaj dosje e cila rezulton në këtë arrestim ku kemi abuzime me fondet e Bashkimit Evropian, nga cilat të bujshme dhe të dukshme janë dy fatura me nga që shkojnë rreth 500.000 euro për dy aktivitete të bëra. Ka pasur fatura fiktive
dhe tre akuza janë, është e korupcioni, është fsheja pasurisë dhe mashtrimi. Mendoj që hetimet përveç kësaj dosje, mendoj që mund të shtrihen nëse flasim për hetime pasurore, të pasurisë të duhet të shtrihen dhe duhet të merren që nga momenti që ka pasur të gjitha funksionet. Që ka qenë drejtues i sigurimit shoqërore, kur dim që vetë sigurimi shoqërore, ky institucion ka pasur dhe vazhdon të ketë probleme për sa i përket fondeve të akumuluara për pensionet e qytetarëve shqiptar. Dhe do të vim tek pjesa e qenurit ministri i drejtësisë, ministri i shëndetësisë dhe vim këtu pastaj tek e fundit fondet e Bashkimit Evropian. Është sulmuar disa herë politikisht për arsye korrupsioni nga vetë opozita shqiptare e kohës dhe është lënë mandati i tij, është ndaluar ndërprerë mandati i tij, pastaj është rikthyer përsëri në parlament dhe pastaj ka marrë disa funksione. Njëhet që është një mik i kryeministrit shqiptar, është një mik dhe një njeri funksionar me dhe ka mbajtur funksione jo vetëm ekzekutive, por edhe funksione politike dhe arrestimi i tij patjetër është një këmban dhe është një goditje për vetë forcën politike e cila e ka investuar dhe është investuar në gjitha këto raporte në cilën ai është. Duhet të kujtojmë që i takon dhe vetë europianëve, pra vendet të Bashkimit Evropian, të cilët këto fonde i kanë financuar projekte ndryshme në Shqipëri, të kontrollojnë dhe ata për fonde, sepse dhe ato fonde të cilët janë abuzuar, janë fonde të taksa paguzve europian. Kemi disa raste të abuzimit në fonde Bashkimit Evropian, është jo vetëm ky rasti, por kemi dhe ish ministren e bujqësisë, në kohën që ja ka drejtuar një institucion për shpërdorim të fondeve të Bashkimit Evropian, dhe rasti i fundit në strukturën policore, shpërdorimi i fondeve të cilët ishin dhënë për pikat kufitare. Pra të gjitha këto janë shumë të rëndësishme për të ndërtuar atë që themi, pse ne duhet të jemi në goditë të jo vetëm të korrupsionit, por të personave në mënyrë të tillë që jemi dhe lidhet. Për shembull, flitet për një lokal ku është bërë një investim, të paktën në një drek apo një darkë për shkak të një aktiviteti në 41 milion lekë një drek apo një dark, mendoni për çfarë shumë është bëhet fjalë. Dhe ky lokal që qenë kanë pronësi është brenda kalas. Më thoni një kalan në gjithë vendet e botës apo një pjesë që ka të bëjë me historinë që ndërtohen lokale. Kush i ka dhënë këto lokale? Sigurisht i ka dhënë Bashkia e Tiranës. Pse pikërisht ky dhe sa persona si ky kanë të drejtën që të kenë lokale brenda historisë, brenda kalas? Nuk ka kala që të ketë lokale, të ketë restorante e të ketë aktivitete. Kam përshtypjen se në lidhje me lokalet është një kërkesë e pronarëve. Kam parë një material në rrjetet sociale. Kam përshtypjen që e kanë marrë pronarët që i kanë thënë me qira. Pa, për Shiko, për saktësi. Pronarët, dakor pra, pronarët, në që se flasim për historinë, nëse themi të i dali pronari dhe kalasë Gjirokastër dhe kalasë së krujës, i bje që gjithë pronarët pastaj të lëshën këta me lokalit me qëra. O janë pronë në managjim të shtetit dhe do të ruen për vizitore duke ruajtur historinë, ose nëse i kthejmë ato hotele, lokale e tjerë, dhe pastaj sigurisht kush i ka pasur këto, i kanë dhënë pronarët apo i kanë dhënë të drejtën e ka Bashkia e Tiranës. Pra këtu mund të jetë ajo pjesë, mund të themi nëse mund të ketë abuzime, a mund të ketë profitime apo favore, të cilët vijnë për shkak të kraut politik apo të marrëdhënieve që kanë me Bashkinë e Tiranës. E shikoni lajmë të mirë për drejtsin këtë gjë, këtë arrestim, por dhe këtë hetim që po shkon shumë thellë. Është për të përgëzuar, patjetër, spaku po shkon drejtim në dur, ka disa hetime, disa nganjëherë duke sigurisht janë zvarritur dhe zvarriten edhe për shumë arsye, edhe për shkak të numrit të dosjeve, volumit të tyre, por edhe për shkak të ndërlikimit, sepse do të shkosh në gjykatë dhe do të paraqitesh prova. Është shumë rëndësishme i momentin e ndalimit apo arrestimit një personi dhe kalimin e jo vetëm për masën e sigurisë, por paraqitjen e provave për të dhënë atë që quhet drejtësi. Keti, përsëri kthehemi te dosja. Çfarë dyshon SPAK? Si që teksova, prokuroria posaçme me anë të këtyre akuzave që e kanë marrë në hetim zotin Beqaj, pa dyshim që do t'i bëjë dhe një verifikim të gjithë pasurisë të tij. Pra, presupozohet që në lidhje me akuzën e korrupsionit, kur kemi parasysh akuzën e korrupsionit, mos deklarimin në pasurisë, atëherë paralelisht të bëhet edhe një hetim pasuror, hetim i cili nuk ju bë në dosjen e parë, pasi ai kishte akuzën për shpërdorim detyre. Dhe ky hetim ka nisur ndërkohë që zoti Beqa jepte sqarime për atë dosje, dhe madje
po të vërshre komunikimet, përgjimet që janë bërë të zbardhura që i në raport të vëdhe Shqiptare.com i ka zbardhë dhe maherët, Zoti Beqa ka qenë i kujdesshëm, madje ai në disa raste përdorte telefonin e shoferit për të folur me Ermal Kërtulajn. Si ishte kjo, përdorte telefonin e shoferit për? Telefonin e shoferit për të folur me për bisedat të ndryshme. Por në të telefon fiste lishëm? Nuk e ka ditur që ka qënë ndoshta, nuk ka dyshuar që ka pasur, se cilë të kësova ka pasur përgjim, jo vetëm telefonik, por dhe përgjim ambiental, dhe a i përdor të ka qënë i kujdesëm gjatë saj periude, por me gjitha të janë veprimet ato që ka kryer dhe gjatë saj periude, që cilat si pas pak i ka kryer në lidhe me këto fonde. Pra sepse duhet kujtojmë që gjatë kohë që shbërë e time, a i ka vijuar të ishte në Zaspak, pra drejtuese Zaspak, dhe ndërkohë që ndoshta nuk e ka pasur DNI ose nuk ka dyshuar që mund të ketë një hetim tjetër, me gjitha i ishte në hetimin e dosjes e sterilizimit, dhe nuk e di dhe nëse vazhdojnë mund tjetë edhe në hetim edhe për dosje tjera, se kemi dhe check-upin aktualisht që po hetohet, por ky është një hetim krejt tjetër pra, dhe në njoftimin e prokurorisë posaçme thuhet që është nisur kryesisht, pra ka pas një indicje që ky person, pavarësisht se akuzohet për këto vepra të tjera penale në lidhje me këto, po vazhdon, po vijon të kryej të njëjtat gjëra, pra ka abuzime, dhe kjo ka qënë ndoshta qëllimi që prokuroria posaçme e ka nisur. Por, me gjitha të, si që theksova, kanë qënë shumë detajist, pra e kanë kuptuar që Zoti Beqaj nuk përdor të, ka qënë i kujdesshëm në atë kohë, ka folur me telefonin e shoferit në disa raste, pra që bënte bisedat dhe telefonat, ndërkohë që dhe makinën që kishte, pra kjo është arsyeja që dhe makina nuk kishte në emrin e tij. Megjithëse prokuroria posaçme e thekson që nga gjitha informacionet që kanë, kjo makinë është e fshehur, pra nga Zoti Beqaj, ka fshehur pasurinë e lueshme automjet, thot e bler në vitin 2019 në emër të personit në hetim Ermal Kërtulaj. Pra në emër të Ermal Kërtulaj ai ka fshehur edhe automjetin me cilën ai vinte edhe në prokurorinë posaçme. Ndërkohë që është zbuluar pra siç e theksova vetëm dhe nga gjoba që u vu nga policia rrugore dhe në bazë asaj gjobe u doli dhe emri kujt i takonte makina me cilën vinte Beqaj në prokurinë e posaçme. Ka qenë një hetim ndoshta nëse mund të shprehem meqense prokurorët e mëparshëm që kishin në dorë dhe kanë në dorë dosjen e sterilizimit nuk ju bindën në një farë mënyrë dhe nuk morën parasysh sugjerimin që i bëri gjykata. Nëse do t'i kthehemi vendimit që ka marrë gjyqtari Rion Bani, i cili i sugjeronte që Zoti Beqaj duhet të akuzohej për korrupsion, duhet merre i pandehur për korrupsion dhe duhet i hetohej pasuria, ndoshta nisi një hetim tjetër në dyshimin që ndoshta ai po vijonte këtë veprimtari dhe pa dyshim kanë dalë edhe këto provat që gjithmonë sipas prokurorisë derisa të vërtetohen, derisa të shprehet gjykata janë me dyshime, por janë vërtetuar shumë fatura, pra të paktën në 8 shërbime të prokuruara sipas prokurorisë. Të tendrat kanë qënë të paracaktuar, pra kanë qënë tendra fiktiv, ndërkohë që ishte paracaktuar fitusi dhe qëfar të ndodhte, të gjitha këto janë të paktën në materialin për mbledhës. Nesër a i del vërtet në gjukat, ku të bëhet verifikimi i kushteve të masa sigurisë dhe mund të japë sqarime, me gjitha a i, si që theksova, gjithmonë që ka ardhë, ka qënë personin më i vizituar në këto kohë të fundit në prokurorinë e posaçme, po të se vinde çdo ditë, studion të dosjen, bëhet fjalë për dosjen e mëparshme, dosjen... Jo kjo. Jo kjo, sepse kjo është regjistruar fillimisht në emrin e Ermal Kërtulajt. Ka qënë a i personin fillimisht që është regjistruar. Pra, hetime kanë qënë për ata fillimisht. Ka qënë fillimisht për Ermal Kërtulaj, bashkëpunëtorin e ti. Pra, me atë ka nisur procedimi në shtator të vitit 2023. Gjatë hetimeve, gjatë përgjimeve dhe të Ermal Kërtulajt ka dalë dhe Zoti Beqaj. Pra nuk është lidhur, nuk është regjistruar me emrin e Zotit Beqaj fillimisht. Ka dalë gjatë hetimeve dhe gjatë përgjimeve që ka bërë prokuria posaçme, pa dyshim, ka ndihmuar edhe sekuestrimi që i kanë bërë në për banesa. Tashmë dihet, domethënë, shumë prova dhe shumë akuza po ngrihen dhe në bazë të komunikimeve që shihen nëse ato lidhen me
me provat të tjera të bashkangjitura. Pra mbetet për të parë ditën e nesër. Prokurori i çështjes kush është Keti ose kush janë? Është Elida Kaçkini, pra prokurore e çështjes, prokurore në Mosgaboj që ka dhe check-upin, po heton edhe dosjen e check-upit. Pra është e njëjta prokurore ndërkohë që dosja tjetër e sterilizimit hetohet nga dy prokuror të tjerë. Mirë, do kaloj pak edhe të Zoti Softa. Zoti Softa, duke që ka qenë një hetim deri diku, po përdor një term edhe zhargon popullor, i kopsitur, apo jo? Janë përdor metoda proaktive, gjatë saj kohë, struktura e posaçme, ka pasur oficerët e saj të BKH-s të cilët kanë lëvizur dhe kanë mbledhur provat të mjaftushme, besoj provat mjaftushme për të marrë këtë që themi masën e sigurisë. Janë përdorur, themi, metoda proaktive, qoftë nga këto, nëse ka përdorur, po themi, telefonin e shoferit, mund t'jetë marrë në bajtën përgjim edhe shoferi, apo personat tjerë të afër të ti, për të marrë informacion, për çfarë bisedohet dhe me kë bisedohet, dhe përgjime ambientale. Kujtojmë këtu atë moment kur ishë zëvëndës kryeministri, i kërkon të mjënësit brëndshën që çfarë ishin disa forca persona të cilët e ndihnë të nga pas. Janë forca dhe struktura të cilët janë jashtë policisë dhe nuk kanë informacion. Dhe fakti që është ruajtur në mënyrë konfidenciale, nuk ka pasur informacion, arrestimi ka qenë i papritur ndoshta dhe për vetë zotin Beqaj për ditën e sotme. Mirë, për ta mbyllur edhe këtë diskutim, këtë çfarë pritet në vijim në lidhje me këtë dosje, por edhe ndonjë detaj tjetër me aksionet e SPAK, ai sa mund të dim. SPAK është hermetik, por çfarë flitet edhe në ambientet atje? Në fakt arbi jemi bërë dhe çfarë flitet dhe çfarë pritet, kjo është një pyetje që na bëhet gjithmonë, por ndrysh të tjera presim, të tjera na dalin. Normalisht prisim të tjera çështje të përfundonin dhe na dolën zoti Beqaj sot dhe na doli dhe Jorgo Goro, kryetari i bashkisë Simarës, i cili mori mas tjetër sigurie. Pra janë bërë të parashikueshme tani çështjet për të cilat prokuria e posaçme po vepron. Por ajo që po shihet, po vepron me shpejtësi, ndoshta ka dhe çështje të tjera që janë në proces, janë dhe kam përshtypjen se do jenë drejt një vendimarrje nga ana e prokurisë posaçme, por dhe këto që po hetohen dhe janë dosje të cilat janë të rëndësishme dhe po vërtetojnë në një farë mënyre disa akuza ose disa dyshime që janë ngritur më herët, pra dhe i shikojmë të materializuara në materiale që vinë dhe në prokurinë e posaçme. Pra, po punojnë në një mënyrë të tillë dhe mendimi im është që pothuajse të gjithë personave që të cilët janë në hetim nga prokuria e posaçme në radhë të parë, përveç veprave që kanë aktualisht, po hetohet të thellësisht pasuria. Kjo është thelbi i tyre dhe ajo është ajo që kërkohet. Pra, ndiq para, ajo është shpreha që vjen nga prokurorët italian. Nuk ka asnjë vlerë për ne ndoshta që dhe të arrestohet zoti Beqaj ose të arrestohen persona të tjerë. Kjo është një, ai mund edhe mos të arrestohet fare. Ai mund të gjykohet deri në momentin që i merr vendim gjykata për patjetër. Ne nuk bëjmë gjyqje publike, kemi thënë. Fakti që nuk është vetëm zoti Beqaj, është zoti Berisha, është zoti Meta, janë të gjithë ta persona, është zoti Ameta, i cili nuk ka përfunduar ende sapet me drejtësi, megjithëse ai është larguar, ishte nga të vetmit që shfrytëzoi mundësinë për të larguar të paktën momentalisht që flasin. Thelbësor është fakti që këtyre personave që kanë drejtuar disa vite këtë vend, po u bëhet një skaner pasurisë tyre, nëse si kanë vendosur këto pasuri. Dhe kjo është ajo që është më e rëndësishme dhe që po futet nga prokuria posaçme, por ndërkohë po e shoh që po ndiqet edhe nga prokuritë e tjera. Pra është një praktikë që po ndiqet edhe nga prokuritë e tjera, hetimi pasurisë, pra ndiq paran, dhe kjo është besoj se është gjëja më e rëndësishme që bëhet në këto hetime. Pasi në shumë raste kemi patur persona që janë akuzuar për abuzime, kanë pasur një akuzë të shpërdorimit të detyrës dhe ndërkohë që megjithëse kanë bërë një dënim në disa raste dhe minimal, pasuria nuk është prekur. Në rastin konkret kemi një tjetër praktik, pra me këtë akuzë që është ngritur, jo vetëm zotit Beqaj, por edhe personave të tjerë të përfshir, pasi është një rreth i gjerë personash, po u hetohet pasuria. Pra mënyra se si e kanë vendosur, padyshim mund të ketë edhe sekuestro. Për ta mbyllur, SPAK do të bëj pushime apo nuk ka pushime këtë verë?
Nuk di ta them, zakonisht e kanë muaj ngusht për pushime, por asnjëherë nuk është mbyllur që kur është krijuar prokuroria e posaçme, gjithmonë ka patur persona që kanë punuar, më do mëndja dhe këtë vit, vështirë të bëhen pushime. Mirë, do kaloj edhe ta mbyll në këto momente me zotin Softa. Zotin Softa, duket që është një organ drejtësie që nuk bën pushime, apo jo? Pasi dhe problematikat janë aq të mëdha sa ndoshta nuk duhet, apo jo? Mund të reduktohet ndoshta një pjesë e numrit tyre, sepse pushimet duan s'duan është rikuperimi energjive. E kam si batutë, kam si batutë më shumë. Është rikuperimi i energjive, por për të plotësuar atë që ndoshta lashëm diçka më parë, po. Është kontrolli pasurive, për të kuptuar thjesht për publikun, fillon ndaj një personi caktuar që ka moshën 18 vjeç për aktivitetin që ka kryer dhe shtrihet jo vetëm për individin, por edhe për rrethin familjar. Ktu është kunati, kunata, është bashkëshortja, ish bashkëshortja e dashur është e tjerë, pra është një rreth i gjerë që do të përfshi për aktivitetet, për të ardhurat, për parat, për pronat e tjerë. Kështu që nuk është aq e thjeshtë, është diçka shumë më e zhvilluar kur fillon ai që ne themi kontrolli pasuror. Mirë, zotë Softa, faleminderit. Këti faleminderit, kënaqësi që u kisha të dyve.